Problemi i mospajtimeve nuk ka të bëjë me gjuhën që përdoret. Sepse çka i kanë thënë këta njëri tjetrit e janë bërë bashkë, or do të ishte e pashpjegueshme. Janë në pikëpyetje, ose në pyetje interesat. Tash Lëvizja Vetëvendosje në qeverisje, unë si kryeministër i Republikës, duket që duke bërë gjëra të mira për Kosovën, kam prish disa pazare e kumari. Po ky s'ka qenë qëllimi im. Qëllimi im nuk ka qenë t'jua prish atyre pazaret dhe kumaritë. Qëllimi im ka qenë të bëj mirë për Kosovën. E tash që duke bërë mirë për Kosovën, disa i humbin privilegjet nga pazaret dhe kumaritë, s'kam çfarë ju bëj. Dhe ankesat e tyre nuk mund të më ndalin mua dhe as Qeverinë e Republikës së Kosovës, qoftë në detyrë ose fuqiplotë. Por nëse ju megjithatë insistoni që na qenka gjuha problemi, pse të mos bëhet Sulejman Meholli kryetar komune në Vushtrri? Vetëvendosja me LDK-në bashkë. Pse aty, pse aty s'po bëka? Çfarë të keqe i ka thënë Sylejman Meholli kryetarit të LDK-së ose ndonjë anëtarit të kryesisë që tash nuk po u bëka i mbështetshëm nga LDK-ja koalicioni në Vushtrri. Edhe një herë po e theksoj, ka të bëjë me pazare, kumari, interesa, nuk ka të bëjë për fjalët e përzgjedhura ose jo në deklarimet publike.